Gajava tjetër këtë pun do ta praktikojnë në Austri. Mehdi Ashari dhe Gjevahire Ibrahimi, studentë infermieris në kolegjin Hermier, thonë se në fakt këto mundësi janë arsyeja që i shtynë maturantët për ta zgjedhur këtë drejtim. Praktikat që të bëjmë jashtë shtetit, si që janë partnershipi që kemi me Gjermanin, Polonin, Finlandën, Belgjikën, Barcelonën dhe shumë vende tjera. Kolegu i saj pajtohet edhe nëse nuk punon jashtë vendit. Për me shku me fitu eksperienca të reja atje dhe më ndaj marë, do më thonë, në vendin tonë. Njëjtë konsiderojnë edhe në kolegjin AAB. Për shkak të ndryshimit demografik që pëndodhë në botë, kryesisht në Evropën perëndimore, dhe profesionin infermeris çdo ditë është duke bërë atraktiv për shumë të ri e të reja. Kjo po bëhet edhe më e lehtë për shkak të marrëveshjeve në mes të kolegjeve dhe klinikave në perëndim. Partneri jon kryesor është rrjeti klinikave Zana në Gjermani, që është një numër shumë i madh klinikave, dikon 160. Por jo të gjithë e kanë synim që të punsohen jashtë vendit. Synimi im ka qenë të punoj në profesionin tim, jo në Gjermani apo në Kosovë, po kudo vetëm më afër pacientëve. Interesimi për këtë profesion në fakt është në rritje vitet e fundit, e 193 student ja kanë mësuar infermierisë edhe në Universitetin Publik.